por cilat janë pritshmëritë edhe këtë herë. Kemi bërë gjithçka duhet, por ende integrimin në blok duket i largët. Me zonjën Alba Çela, drejtore ekzekutive të Institutit Shqiptar për Studime Ndërkombëtare, të ndajmë sot një bisedë. Zonja Çela, kënaqësi që jeni në studio me ne. Faleminderit dhe ju për ftesën. Çdo tetor diskutohet e njëjta çështje. Kemi bërë progres, kemi plotësuar kushtet, por për një arsye apo për një tjetër, përtej përparimit ndalemi këtu. Keni pritshmëri sot? Në fakt, që kur mora ftesën tuaj, reflektova për këtë faktin që më përpara ne ekspertët që merremi në punën e përditshme me integrimin e kemi pasur më të lehtë të entuziazmoheshin, të kishin pritshmëri kur vinte tetori. Dhe sigurisht publiku mund ta presi me më qetësi. Tani është bërë pak e vështirë dhe për ne të kemi pritshmëri apo të kemi një lloj emocioni apo kurioziteti sepse e vërteta qëndron që gjërat janë në stagnacion dhe edhe raporti vetë që ju keni një kopje të avancuar tashmë që nuk pritet të ndryshojë nga ajo finale, nuk është se ka ndonjë gjë vërtet të re. Domethënë po ta lexohet raporti, aty vazhdohet të thuhet që kushtet vijojnë të jenë të përmbushura. Domethënë edhe është marrë si të thuash copy paste nga raporti vitit të kaluar dhe është bërë ndryshim në ato fjali që thonë të përmbushura vijojnë të jenë të përmbushura. Çështja është që procesi zgjerimit është në një ngjecje goxha dramatike për rajonin e Ballkanit Perëndimor, sidomos në rastin e Shqipërisë dhe të Maqedonisë. Pritshmëri të mëdha në këtë moment nuk mund të kemi. Mund të kemi një shpresë të vogël, duke ndjekur ndoshta edhe deklaratën kur ishte zonja von der Leyen në Shqipëri që kishte një shpresë të vogël për dhjetorin, por ka një pikë pyetje shumë të madhe dhe mbi këtë shpresë. Nëse arrihet një dakordsi për veton bullgare ndaj Maqedonisë së Veriut për të diskutuar për një datë për konferencën e parë ndërqeveritare. Por duke parë situatën e përgjithshme ku është procesi zgjerimit dhe atë klimën e përgjithshme të vendeve anëtare ndaj këtij procesi, nuk mund të them që pritshmëritë janë shumë optimiste në këtë pikë. Megjithatë, vitet e fundit e raporti ka qenë gjithnjë rekomandues. Duan më shumë arritje dhe rezultate në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, fshinjësi së mirë, sundimi të ligjit, gjua mbetet po e njëjta, por përsëri jemi në kuadrin rekomandues. Po pa tjetër, kuadri rekomandues do vazhdoj të jetë kështu, sepse nuk është se në të gjitha reformat progresi është i kënajshëm, po të futesh në ato detajet, ndoshta pak më të mërzitshme të raportit në faqet për te i kriterit politik, ka shumë reforma, ka shumë akte, ka shumë aksione që ende ka nevoj për përkushtim më të madh, për burime më të mëdha, për koordinim më të mirë me partnerët ndërkombëtar. Nuk pritet në fakt nga një raport që është e pamundur që të thotë që okay, kjo gjë u arrit, është perfekte, është realizuar, mund të merremi me një gjë tjetër. Të kemi parasysh të janë kritere shumë madhore, qoftë ato politike, qoftë ekonomike, kanë të bëjnë me reforma shumë sistemike, kështu që sigurisht që edhe procesi për t'i arritur ato është gradual. Prandaj edhe raportet e komisionit e njohin atë që është arritur, por gjithmonë vën duke dhe atë që mbetet për t'u arritur, prandaj janë në natyrën rekomanduese, sidomos te aspektet teknike. Duhet vëmëre që është një raport thellësisht teknik në fakt. Përveç atyre faqeve të para që qëmtohen me shumë kujdes për ta marrë lajmin, në vijim të ri është një raport shumë teknik që flet për ligjet, për reformat, për masat e ndryshme çfarë është marrë, çfarë ende bëhet është për të bërë, kështu që natyra e tij është e tillë. Mund të flasim për penalizim vetëm nga skepticizmi i disa vendeve dhe sa larg pasjes së një date zyrtare për mbajtjen e tryezës së parë ndërqeveritare na çon ky penalizim pra qëndrimi vetëm i disa vendeve apo për ne, për Shqipërinë, por edhe për Maqedoninë e Veriut, meqense jemi në të njëjtën rrugë krah për krah njëri tjetrit, rëndsi ka vetëm drita jeshile e Komisionit Evropian. Jo, ka kohë që nuk kam fare rëndësi drita jeshile e Komisionit Evropian, fatkeqësisht për procesin. Është i disati raport që e rekomandon që ne jemi e gati për të ndërmarrë hapa konkret për negociatat. Ka disa vite që procesi është thellësisht në dorë të vendeve anëtare dhe këtu janë vërejtur problemet me stagnacionin e procesit, sepse gjithmonë ka pasur arsye politike të vendeve anëtare, ka pasur dhe arsye reale në disa raste për reformat që nuk kishin marrë, por që për momentin duhet një vullnet politik dhe kam frikë se nuk jemi më të ajo pika ku ishte vetëm skepticizmi disa vendeve, por është bërë klima e përgjithshme e unionit që ka nevojë shumë për një vizion të ri për zgjerimin.
nuk është e kota ajo që është diskutuar dhe në media ndërkombëtare muajt e fundit, që nuk duket sikur ka më një premtim solid, siç ka qenë në samitin e Selanikut, që kjo e ardhme është në mënyrë të pa zëvëndësueshme në BE. Ka shumë nevojë që ky premtim të ribëhet me forcë dhe me sinqeritet nga ana e të gjithë BE-s, jo vetëm nga komisioni, i cili është një trup teknik, por sidomos nga këshilli dhe nga vendet anëtare që kanë atë mandatin politik për ta shtyrë përpara. Megjithatë ne i kemi përmbushur gjithçka na është kërkuar në vitet e fundit, kujtoj në raportin e 2020-s, në dhjetor të 2020-s, gjithçka varej nga organizimi mbajtja e zgjedhjeve të 25 prillit. Tashmë zgjedhjet kaluan, u vlerësuan edhe nga raportet ndërkombëtare me syre edhe nga OSBE-Odiri, organizuam zgjedhje që u vlerësuan nga gjitha institucionet, opozita u rikthye në kuvend, kemi patur konsensus për disa reforma me syre edhe reforma zgjedhore dhe përsëri mbetemi në vend. Nuk i beson Komisioni Europian në raportit ose Bëjodir, apo është thjesht një vlerë e shtuar? Ne mbetemi në vend jo për shkak të vlerësimit të reformave tona, në këtë moment ne mbetemi në vend për shkak të vetos që Bullgaria ende nuk ka hequr për Maqedoninë e Veriut. Më kjo është një pengesë politike, duke qenë se ne jemi ende të çiftëzuar në këtë proces me Maqedoninë e Veriut, pra nuk është marrë një vendim që quhet decoupling, pra secili të shkojë në rrugën e vet. Kjo pengesë e madhe e cila ka një shpresë në fakt që të zgjidhet sepse të dyja vendet, Maqedonia e Veriut dhe Bullgaria janë duke diskutuar mbi një udhërrëfyes se si mund të shkojnë drejt arritjes së një kompromisi. Kjo është arsyeja kryesore. Unë besoj që edhe ato vendet skeptike tashmë në disa aspekte të reformave kanë një lloj kënaqësie, po themi të moderuar, pasi është marrë një lloj progresi, po ashtu ka shumë rëndësi si do të vijoj reforma në drejtësi, e cila është madje edhe mbi zgjedhjet, sepse është një proces i cili është në vijim, dhe për këtë do duhet konsensusi politik, sinjalet janë pozitive. Zgjedhjet ishin shumë të rëndësishme dhe ne kemi argumentuar që zgjedhjet nëse do të kishte diçka negative, do ishin një pengesë e jashtëzakonshme. Po, kjo është mirë që ato nuk u transformua në një pengesë të tillë, por mos harojmë që ato kushtet ose prioritetet, me fjalën e dur që Këshilli vuri në momentin që dha dritën jeshile, janë të shumta dhe janë si për konferencën e parë dhe për konferencën e dytë ndërqeveritare. Për shembull, nëse për konferencën e parë është miratimi i reformës zgjedhore, për të dytën është zbatimi i saj. Më zbatimi sapo ka filluar me këto zgjedhje që rezultate kaluan. Rezultate po shihen? Po shihen disa rezultate, po duhet të konsolidohet dhe në proceset e tjera të ardhshme. Pra mos të mendojmë ndoshta do jo për të kundërshtuar, por të kemi gjithmonë atë ndërgjegjen në vend që puna jo nuk ka mbaruar, nuk është se i kemi përmbushur të gjitha gjërat. Jo, e miratuam dhe me kaq mjaftohet. Jo, absolutisht. Jo, reforma zgjedhore është ende punë në progres. Do shikohet si do të vazhdohet të zbatohet në raundet e tjera zgjedhore, mos të harojmë që pati projekte në pilotim, të cilat presupozohen të bëhen në rang kombëtar, kështu që çdo reformë është në vëzhgim të kujdesshëm nga komisioni, sidomos ato 15 prioritete. Edhe autoritetet shqiptare janë të qarta kur thonë se ne kemi bërë detyrat tona, tashmë topi mbetet në fushën e Këshillit Evropian, duke e bërë ëndrrën evropiane ende të paralizueshme. Por megjithatë, duke qenë se më herët përmendëm edhe qëndrimin e disa vendeve skeptike, arritëm të thyejmë, le të themi, edhe qëndrimin e Holandës që ka qenë një ndër vendet më skeptike. Por në kushtet ku jemi sot, a mos po humbasim kohën për në pritje të një date për konferencën e parë ndërqeveritare? Mos duhet të nisim të implementojmë reformat për veten tonë, për vendin tonë, në pritje që Unioni më pas të gjejë kohë për ne? Është argumentuar që nga fillimi i procesit të zgjerimit që vendet duhet të kenë një pronësi lokale të reformave, pra të kuptojnë që këto reforma, qoftë edhe po mos kishte një datë antarësimi, janë për të mirën e shtetit së drejtës, për standardet e jetesës së qytetarëve të tyre, pra sigurisht që ato duhet të vijojnë të zbatohen. Por për të qenë goxhatë të sinqert, nëse ne e heqim shpërblimin nga tavolina, një farë mënyre dhe dëshira dhe motivimi për të kryer ato mund të zbehet. Nuk po them që ne do të heqim dorë nga këto reforma, por ato sigurisht që bëhen më mirë
Në momentin që vizioni është i qartë, në momentin që se është ajo analogjia e bërejës shkopi apo karota, në momentin që karota është e freskët dhe është ende në tavolinë dhe jo në momentin kur ne nuk e shohim dot më. Pra sigurisht që duhet pronësi lokale, të gjitha këto reforma janë për ne, nuk janë për Brukselin apo për asnjë vend anëtar, qytetarët e atyre vendeve jetojnë tashmë me ato standarde, por nga ana tjetër mos të mohojmë që ky çmim, antarësimi është motivacion. Është diçka që shtym përpara qoftë administratën, qoftë shoqërinë që e mbështet si proces. Atëherë në këto kushte teksa ne fajsojmë vetëm për mungesë të rezultateve të qarta, mos ndoshta duhet të hedhim sytë edhe nga Brukseli zyrtar, mos ndoshta edhe mes vendeve të Unionit mungon një politikë e qartë e zgjerimit për vendet e Ballkanit, një politikë serioze ndoshta, një plan serioz. Unë mendoj që gjatë këtyre viteve, në momentin që janë akumuluar këto vështirësi, një herë ishte problemi me Greqinë dhe Maqedoninë, pastaj çështja e emrit, u akumuluan në disa pika, në disa vite çështje të ndryshme me natyrë politike, me natyrë sensitive dhe rrugës, duke u akumuluar këto pengesa, këto vështirësi, më duhet ta përsëris që humbi ai vizion i madh, ai vizion strategjik që ky është një rajon i rrethuar nga të gjitha anët, nga BE-ja. Është një rajon i cili pa të cilin asnjë problem madhori BE-s nuk zgjidhet. Gjë që u vëre shumë qartë në momentin e krizës së migrantëve, gjë që duhet të jetë e vërtet për krizën klimatike sepse ne ndajmë të njëjtin ambient, kështu që ka nevojë që të ketë një vizion të përbashkët. Mos marrveshjet midis vendeve anëtare apo qëndrimi i disa prej tyre që kanë qenë më të ftohta, disa prej tyre më shtytse, mendoj që ka ardhur momenti për të arritur një ekuilibër të ri, për të bërë, si thua, një premtim të ri, siç ishte premtimi i Selanikut, që ishte vërtet shumë i qartë dhe vërtet shumë i thjeshtë. E ardhme e këtyre vendeve është në BE. Sigurisht që kjo është një lojë e dyfishtë, në kuptimin ne duhet vazhdojmë të bëjmë detyrat tona dhe mos të vetë kënaqemi me atë idenë që tani ne po na pengojnë të tjerët dhe ne jemi krejt në rregull. Nuk është në të vërtetë ashtu. Ne duhet vazhdojmë me punën tonë, duhet vazhdojmë në ato pika që dhe raporti evidenton që ka ende punë për të bërë. Ka ende punë për të bërë. Një prej tyre është liria e medias, që vlerësohet si problem në raport, atmosfera e sulmeve verbale dhe intimitimi i gazetarëve nuk ka ndryshuar. Sulmet në gazetarëve nuk janë shoqëruar me asnjë dënim. Por nuk besoj se mjafton për të na penalizuar këtë herë. Në momentin që u diskutua dhe ligji i ri i medias, pati një ndjeshmëri të lartë dhe mos të harojmë që rishikimi i këtij ligji, sidomos mbas opinionit të dhënë nga Venecia, u vu në listën e këtyre 15 prioriteteve. Pra duhet të ke pasur një kujdes shumë i veçantë. Kjo ishte një sinjal jo vetëm për këtë ligj në veçantë, por për klimën e lirisë së medias dhe të informacionit në përgjithësi. Kjo nuk është se na penalizon në mënyrë konkrete në këtë moment, kur thash që pengesa është shumë e qartë, shumë politike dhe për momentin i takon vendit tonë fqinj, por është një aspekt shumë serioz i klimës politike të një vendi dhe i shëndetit të demokracisë së një vendi. Kështu që liria e medias është një nga përparësitë më dha dhe unë besoj që autoritetet dhe mediat nga ana tjetër duhet ta kenë në shumë kujdes këtë lloj vlerësimi dhe edhe pse jo dhe ta shfrytëzojnë këtë fakt që është evidentuar si problem për të kërkuar një klimë më të mirë për media në Shqipëri dhe nga autoritetet. Përderisa është evidentuar si problem, ju e ndjeni në punën tuaj të përditshme, vështirësit, duhet marrë parasysh, sepse nëse ky vazhdon ose përkeqësohet si problem, atëherë është direkt një minus në gjendjen e demokracisë së vendit. Dhe meqense pak më herët folëm edhe për reforma që do duhet na shërbejë ne si qytetar në radhë të parë, në raport sugjerohet dhe konsolidimi i reformës territoriale administrative për të ofruar nesër shërbime më të mira për qytetarët shqiptar. Në raport janë disa nga reformat që kanë të bëjnë me standardet e jetesës, me shërbimet dhe me gjëra që kanë të bëjnë me afat shumë të gjatë. Për shembull, një prioritet shumë i madh është dhe reforma e administratës publike. Siç e thashto, edhe konsolidimi i reformës territoriale. Këto janë reforma sistemike, prekin të gjithë sistemin. Ato në një farë mënyrë nuk përmbyllen asnjëherë, gjithmonë kanë nevojë të mirëmbahen, të updatohen, të përmirësohen. Kështu që përderisa është evidentuar një diçka e tillë, unë jam përqendruar më shumë tek leximi i reformës administratës publike, sepse është një nga ato gjërat që ende vijon në çdo raport të thuhet që ka një progres të mesëm, por duhet punuar më shumë për të, dhe mos harojmë që ne jemi shumë të lidhur në jetesën tonë me shërbimet që ofron administrata publike. Reforma territoriale është po ashtu, mos harojmë diçka që ka nevojë për konsensus politik.
Ndaj, do të mbetemi optimist, por në pritje për sëri. Po, është mirë të kemi një dozë optimizmi, po, sidomos një shoqëri si jona që është shumë pro integrimit, ka nevojt për këtë optimizm që mos të bjeri në skepticizm. Zoja Çela, faleminderit që ishët me mua në studio për t'i bërë një lezim këti progres raporti që pritet publikohet sot. Ishte knajsi. Faleminderit.